Janë bërë senzacion i rjetëve sociale. Enigma e 13 epizodave të Baby. Armendi dhe Luftimi vinë prej familjes e heronjeve, por i këndojnë dashnisë. Rrugë as pak e lehtë prej tregtisë, po e prekin ëndrën e tyre të repet. Mësuesi dhe Akrepi janë në një intervistë për Kanal 10. Përshëndetje, unë jam Luftimi. Përshëndetje, unë jam Armendi. Edhe, du më thonë, unë jam mësuesi, që është në njojnë edhe krejtë, kjo është Akrepi. I kom 22 vjetë, edhe ja kem njësë kove të fundit më marë ma shumë në rjetët sociale me muzikë. Du më thonë, kem vazhdu një rrugë drejtë më marë me muzikë. Na vinë prej Jablanisë Shqiponjës, aty ku ndinë Uqekeja, edhe babin e kem veteran, jem djemë të Haqiotit. Du më thonë, respekt për krejtë veteran të Kosovës, edhe djallin e misë e kom dëshmurë, që du më thonë ka dhonë jetë për Jablanin që aty ka luftu për atë banë, respekt. Së më këtu është fanë ota këmë posë dhe që di që në muzikë e këmë posë 5, edhe në tretin klasë i këmë gjutë të libra në binarë edhe se këmë bashkë në banë. Po, nërmal, më ka shku shkolla mirë, por mësë me bashku shkolla mirë nuk e kësha lanë jam e vetë në kësus për djallë. Du më thonë, na, unë jam bashkë ma krepin, kem punu, du më thonë, nga shqeq, du më thonë, kem punu, mi në marë me trekti. Edhe aty për aty ka fillu talenti jo, do me thonë ke punu në tonë ditën, më brami i kem pushtu edhe kohë dhe muzike, do me thonë nuk e kem lanë talentin tonë anësh. Edhe aty për aty ka fillu muzika jo, një mirë me muzikë që a kem domo, e te më sëllë. Amo tashë mas, kem vendosë një muzike që këto për një men, një profesionale. Freestyle atë që i kem bu ma herët, kena pushtu në Instagram. Do me thonë në Instagram, në Facebook, TikTok. Po, në TikTok. Edhe që shto. Do më thoni, jo veç nga pe i kanë shpërnda për shamin edhe njerës tjerë. Edhe do më thoni, jem kom të njohë shumë pej publikut. Une, melodinë e kom gjetë une. Jem kom shpe, kjo kom punë, do më thoni, ne e kom lëngë tonë punë u vetë, se kom po pak ditë përshim. Edhe jem kom të shpia, edhe e kom gjetë melodinë une, personalisht vetë. Edhe mu ka dohë melodia mirë. Kuj më shkute, kuj më punë atje, e kom thoni Akrep. E kom gjetë një melodit mirë edhe mund me bo një kom, e ka pa, kjo ka në ku. Thash, i këmë thonë këti, amë është një qëfar refreni, veç të refreni, thash, unë e pjesën të amë shruj. Edhe kjo ka gjithë refreni, a krejtë e ka gjithë baby, baby, kumë beti, baby, baby. Ka aty reshta se jonë edhe, du më thonë, fjallë të sigurta. Jo veç a vëdhen mi shkru që ashtu, disarën edhe fjallë reale si kim shkru. Po edhe dikush ne kim shkru, për shemë ne kim shkru, ata fjallë dikush e ka gjithë vetën aty, apo këtën. Po e njëherë po këshyrim se tash jem të marë. Besoj tash e vazhdojmë me kontë profesionale. Profesionale. Për momentin, komentet janë shumë pozitive, edhe ne jemi kënaqur me ta. Unë, do më thonë, jem bu gati 2000 komente, do më thonë, klipin e parë që kem qit, ama s'kum pas një koment negativ, do më thonë, këtë janë pozitive, respekt për këtë. Kontë që kem shumë, Akrep i kërkosh si ka, do më thonë, nuk i ka pa, përveç në kërë. Desa i kem postu. Edhe du më thonë si kim postu tani kanë fillu më shpënda për njerëzve. Pra ata që ka zemrë edhe ka energji du më thonë për muzikë nuk është e fështirë asë një pikë. Po shamën për neve nuk ka zorë heqë, se na kemë du më thonë atë talentin tonë edhe nuk e kemë asë një problem, du më thonë nuk e kemë asë një pikë dopë nuk e kemë du më thonë në muzikë. Jemë du më thonë kemë energji për muzikë. Ti urojmë sukses e krejtë, artë e administratë. Nuk kemë probleme kërkonë. Respekt e më rëba për krejtë. Sa më shumë madhe për bakë. Për mu janë njërit krejtë, unë këmë thonë se na, du më thonë, e kemë një repret veçantë që e kemë gunë Akrepi. Du më thonë, jo që tash se tash kemë bo fame, mos një apre me nëmin. Amo, unë Akrepi kemë gu të në herët mosin, mos dhelin. Ajo është, du më thonë, këndën veç hip hop, du më thonë, e preferojmë në ato. Amo, me krejtë të sradin këshim bo bashkëpunime. Nuk është, du më thonë, diqka respekt për krejtë. Në respekt për Don Gjonin, për Gethenjo, në kanë shtim lajtë, në kanë shty, jo një hapë, për nishim hapa, në kanë shty për para. Dhe me thonë, jem knasht me ta në lajtë. 22.000 veta që i kushmë rikim patë. Në kanë thonë vazhda një mosë në një. Edhe në kanë përmtu që kanë me në bolla ta një klip. Foli unë e me Gethenjën, dhe me thonë foli shpesh. Edhe më tha vëllam keni gjithmonë për mas. Tha shfalim dhe e mërë babë. Dhe me thonë, muzikin që kemë bërë profesionalet e dhe me thonë të pyjtja na. Për muzikin është kujdes producenti Gjojan Salil. Dhe me thonë flow muzik, studio. Edhe respekte për të falendoj shumë. Që ja ka dhonë maksimumin neve. Po ashtu tash po impact e pyjtja. Pyjtja është një kompani e cila ka portalin, e ka marketingun edhe produksionin.
Do më thonë në akrepi merë me produksionin në kësaj kompanjine. Videoklipi do më thonë gjatë gjërimeve që ka shku shumë mirë, edhe për momentin tash ka shku 1500.000 shikushmëri, respekt për krejt. Do më thonë në kanë thonë zemë edhe ma shumë për muzikë, e kemë planë të munonë për deri sa të ekziston muzika në estradën shqiptare. Tashmë edhe me videoklip, ata këndojnë live hitin me të cilin u bën të famshëm. Kumbete baby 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 për ty qajo baby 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 se ti m'kellon vetmi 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 se ti m'kellon vetmi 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 e pranoj kom vujt e di kom gabu katile e pa bes qysh mujtë me m'shkatru zemra din me fal ama kur me harru edhe jetën kesh në gjem dje ty me dalëru. Për fund, faleminderit juve për ftesën që na keni ftu marrë këtu. Respekte, Zotë ju rujt. E inshallah tash tutje muaj në kontakt japet. Marrë më shpesh këtu. Hajde, kërë fol diçka. Faleminderit për ftesën. Edhe i faleminderit krejt ata që na komentuan, na bën komente pozitive.